Pa ven. Po. Kurse unë, e di çfarë bëj? Unë i them Lornës kështu. Shife ma, se gjithë e çon. Nuk bëj kastile që ai mos shkoj. Më kupton çfarë lloj loje është? Kur i thu robit, Po. shife pra. Ai nuk shkon, ai të shkon. Po ta lesh. Por mos harro që mund të jetë një lloj strategjie dhe na ndanë. Ai. Zoja mira. Tani, janë gjashtë? Se harrova, janë gjashtë? Po. Kush pa flet? Kush pa flet sot mëngjes? Mela, Lorna. Atë që folëm bashkë, folëm bashkë. Mirë? Jo, pa merak. Po bëjmë të modet. Armela, Lorna, Fani. Stenaldo, gjumë, Juela, gjumë. Se po merret me gjëra. Dhe? Tjetër? Kush? Nuk kur duhet të me shku kështu, o vlla. Atëherë, Meri tregoi dashamirësinë tate. Jepe mendimin tat të sinqert. Po vetëm. Nuk don mos me nerva. Okej. Nuk kam marrë një qenë, do vetëm të jap një mendim. Kaq. S'ka lidhje me nerva. S'prit edhe. E, do shohësh lidhjen. Dhe di të më thënë, si do locim këtë javë. Po ça tha? Ça tha? Apo ik, po më tha tre herë shparë. Do shkoni të bëni në i punë se është zona më e rrëmueshme. I thash këtyre dy herë. Do bëjmë në i punë, i thash, do bëjmë në i punë. E pash që Po ti mori qa- një sekond, mori atë gjën me pi, Brikit dhe Anxhelës, nuk është asnjëri nominim. Pash që mori atë gjën me pi, thash po e lej. U çova një sekond për veten time. Dhe më thanë, Lore, po ikën me bënë i punë, po ndjek me punë me vetëm, po i thash, i thash dy herë atyre, ç'ti bëj, ka për flokësh. Thuj dhe ti, leje fare mos bëj asgjë. Po shko pra. Do të thënë, lideri më bën mua zëvendës lider. Që të t'i marr njerëzit dhe të bëj atë që s'di me bë ai. Ça punë ke ti? Ne kemi atë që kemi pas. Dy tualetet, grimin edhe atë zonën e vaskave. Tualeti? Po mirë, pse s'punoni çik me liderin, se s'ka ndonjë gjë. Angelo bën banjon e çunave, Briki bën banjon e gocave, unë kam dhomën e grimit. Dhe unë tani jam në monitorim të këtyre dyve. Mbikëqyr këta dy. Po s'është nai, s'është roli keq. Mbikëqyri. Futesh lojë, më. A në qënë të që më Kush voton mua Futesh lider? lojë. Me liderin merru, më vlla. Ti çfarë që më voton mua lider? Mos më jep këshilla fare. Çfarë që më voton mua lider? Që të kesh mundësi.